Vendi ynë orët e para të mëngjesit të shoqëruar me vranësira dhe reshë ushqiu kryesisht në veri dhe veri lindje. Gjatë ditës do të kemi vranësira, por në zonën perëndimore do të ketë kryesisht kthjellime dhe më të mirë. Ka një përmirësim të kushteve të motit në të gjithë rajonin. Nga sot dhe fundjava në vazhdim do të ketë një përmirësim të dukshëm, duke mos pasur vranësira apo reshë ushqiu. Vendi do të vijojë të mbetet në kushtet e një moti të nxehtë dhe temperaturave tepër të larta. Zonat veriore janë shoqëruar gjatë orëve të natës me erë dhe vranësira. Megjithëse sot termometri ka shënuar një rënje të lehtë krahasuar me ditët në vazhdim, temperaturat e ajrit parashikohen që gjatë ditës të shkojnë nga 31 gradë Celsius deri në 35 gradë Celsius në zonat e ulta. Sa i përket Evropës, ishujt britanik do të jenë ata që do të ndikohen nga vranësirat dhe reshjet e shiut, e ndërsa mesdheu vijon të jetë në ndikimin e ajrit dhe masave të nxehta afrikane. Ballkani do të jetë me vranësira dhe reshje shiu, por edhe stuhi të vogla lokale. Megjithatë, temperaturat do të vijojnë të jenë tepër të larta.